Personat me aftësitë kufizuara vazhdojnë të hasin në vështirësi për punësim. I tillë është rasti Leontina Kastratit e cila tash e 2 vjet nuk po gjen punë, ndonse ka përfunduar studimet bachelor dhe vazhdon studimet master në fakultetin filozofik. Vitin e kaluar, Leontina ka aplikuar në konkursin për edukatorën në komunën e Drenasit, por ajo nuk është pranuar dhe për këtë ka edhe ankesa. Mu kam aplikuar konkurset në ndryshme si në nivelin qëndrua ashtu lokal, kam aplikuar në komunën e Drenasit, nuk është marrë parasysh kërkesa ime, tek ne nuk zbatohet lidi që është për aftësimin, riaftësimin për persona me aftësi të kufizuar. RTK ka provuar të kontaktoj me komunën e Drenasit për rastin e fjalë, si dhe për nivelin e zbatimit të ligjit për punësimin e personave me aftësi të kufizuara, por ata nuk janë përgjigjur. Se ligji nuk po gjen zbatim e konfirmojnë edhe nga Endikosi. Punësimi vazhdon të mbetet shumë kompleks për personat me aftësi të kufizuara, ndonë se ekziston ligji për punësim, aftësim dhe riaftësim profesional, por që as institucionet për as kompanit private nuk është që e respektojnë në përpikëmëri këtë ligj. Përveç anës deklarative, mos respektimi ligjit vrejet edhe në shifrat e Agjencisë së Punësimit të Kosovës. Si pas raportit vjetor për vitin 2022 të Agjencisë së Punësimit të Kosovës, 10 persona me aftësi të kufizuara janë punësuar, kurse të papun kanë qenë rreth 214. Ndërkaq numri i personave me aftësi të kufizuara që kanë përfituar këtë vit deri në muajin maj nga zyret e punësimit dhe qendrat e aftësimit profesional, në masat aktive të tregut të punës kanë përfituar 4 persona me aftësi të kufizuara, ndërsa në aftësim profesional kanë përfituar 32 persona me aftësi të kufizuara. Për zbatimin e ligjit si zgjidhje po shihet mbikëqyrja dhe xhobitja e institucioneve. Për mbikëqyrjen e institucioneve, RTK ka provuar të marrë përgjigje nga Departamenti i Punës në Ministrinë e Financave, por deri në transmetimin e kësaj kronike nuk kanë kthyer përgjigje.